Mes maleve të lartë, ndër më të bukurit në Shqipëri, e gjerpërimit të dy lumenve të kristalt dhe kryqëzimit të rëndësishëm që lidh Skraparin, Tepelenën, përmetin e Libohovën, shtrihet qyteti i vogël, por me histori të madhe, Këlcyra. Këlcyra e njerëzve të mëdhenj. Udhëtimin ton do e nisim pikërisht në këtë qytet për të vizituar më pas Malçovën dhe Limarin. Fshatrat më të veçantë nga pikpamja arkitektonike, por të panjohura për turistët vendas. Këlcyra ndodhet buz rrugës nacionale Tepelen përmet dhe është gati 3 ore 10 minuta nga Tirana. Por rruga është shtruar e pjesën më të madhe autostrad. I përshkruar nga Vjosa e Dëshnica, e rrethuar nga Trebeshina dhe Nemercka, ky qytet është i zhytur në mjegull që me lindjen e diellit, e deri kur ai ngrohet duke e larguar më pas atë si me dorë. Në shkëmbin e thepisur që ri pingul mbi qytet, duken po aq madhështore si dikur, sarajet e Ali Bey Këlcyrës. Por cila është historia e lashtë e këtij vendi të vogël? Edlira Suçi, specialiste arhivash, na tregon më shumë për të shkuarën e Këlcyrës. Muri rrethues i sarajeve daton në shekullin e 3 dhe të 4 përpara Krishtit. Konkretisht, kalaja e qytetit të Këlcyrës dhe kalaja që është në Leskaj. Këto kanë datime shumë të vjetër dhe asnjëherë nuk është bërë një ekspeditë mirëfillt për të bërë një studim rreth tyre, por nga lloji i ndërtimit ngjajnë me ndërtimet në atë zonë që përkatësisht i përkasin një epokë të hershme. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme biles ka aty ka qenë një garnizon që pengoi trupat romake që të kalonin te Filipi i 5 i Maqedonisë, pikërisht në grykën e Këlcyrës. Mund të si rënë se një nga monumentet më të bukur që ishte në Këlcyrë ishin sarajet e Ali Bey Këlcyrës. Sarajet janë një ndërtim unik. Mund ta themi biles me duke qenë se zënë një sipërfaqe rreth 3000 metra katror, mund ta themi mbasi që dhe në Ballkan nuk ka të ngjashëm, duke qenë se ato tani janë në stad rënojash, por kanë pasur 3 kulla 4 katëshe dhe me 2 dyer. Dhe po flasim që u dëmtuan dhe janë djegur disa herë, po djegjen e parë kanë në vitin 1914 që përkojnë pikrisht me kohën e ardhjes së Gretës. Po. Sipas pretendimeve, kufiri Shqipëri-Greqit ishte pikrisht në zonën e Përmetit. Edhe familja Këlcyra, duke qenë shumë influencë në zonë, nuk ra dakord. Pikrisht kjo bë dhe shkaku për djegjen e sarajeve. Sa herë janë ndjekur sarajet? Sarajet janë ndjekur 3 herë, një herë nga grekët dhe 2 herë nga italianët. Për të parë sarajet e Ali Bey Këlcyrës, shkohet vetëm më këmbë, në një udhëtim që zgjat rreth 1 orë 15 minuta, por që vendasit kuptohet që e bëjnë më shpejt. E këto saraje kanë një histori të rrallë, po ashtu edhe familja që i zotronte. Ali Kërcyra në fillim bën në gjimnazin e Selanikut, shkollohet për drejtësi në Stamboll, dhe pastaj shkon në Francë, përqafoi idetë social-demokrate. Në Shqipërinë e viteve 20, ai erdhi me ide super revolucionare, do më thënë kërkonte të drejtat e gruas, kërkonte barazi sociale, reforma sociale, dhe biles kur ka bërë një fushat në Kërcyrë, ai i hoqi dorë dhe nga pasuria. Biles është i pari në Shqipëri që ka hequr dorë nga titulli Bey në parlament. Është një ndër organizatorët e bashkë me Fanolin të revolucionit qeshorit. U dënuan me vdekje nga mbreti. Edhe ky jetoi në ekzil për shumë vjet derisa erdhi Italia fashiste. Kur u kthye në 39-ën, ishte ndër udhëheqësit e Ballt Kombëtar bashkë me Medi Frashrin. Duke qenë se si po shkonin gjërat, ai u largua me trupat aleate, pas peripecive të shumta, pra pas dënimeve, pati një lloj rehabilitimi, po asnjëherë nuk e la luftën për rrëzim të komunistave. Gjithmonë luftoj për këtë. Një figurë shumë komplekse, po dhe shumë e vlera për hedhjen e bazave të demokracisë në Shqipëri.
Kërcyrat ishin lidhur përmes krushqive me familjet më të shjuara të vendit. Aslam Pashallit, Vlorat, Konicat, Frashorët, Luarasët, Vrionët, ndërsa pinjollja e fundit e familjes Kërcyra është vajza e Ali Kërcyrës, Hëna Kërcyra. Gjatë kohës e komunizmit, Kërcyra kishte kooperativ bujësore dhe fabrik tullash, ndërkaj që palatet e asaj epoke qëndrojnë si dëshmitaret e vetme të së shkuarës në amullin urbanistike krijuar pas viteve 90. Kërcyra ndodhet në një pikë që kryqëzohen tre rrugë kryesore. E para është rruga që shkon nga Kërcyra drejtim të Greqisë, Greqia Ninës dhe pasaj mund të shkosh kudo në Greqi. Kërcyrë Gjirokastra, që përsëri lidh me qarkun, dhe Kërcyrë Tepelen Tiranë. Duke në qëtë një vend të tillë, ajo e mundësi për shumë të komunikimit midis njerëzve, të transportit të tyre, për një kostisht dhe vetë pozicion geografik i saj, natyra e saj, ka afruar kushet mira, sidomos për turizm malor. Për të drejtim, veç qytetarët e Kërcyrës, me ndihmën e pushtetit lokal, janë në hapat e tyre të para të ndërtimit të bujtinave në zonat të ndryshme të bashkisë Kërcyrë. Bujtina e parë që është ndërtuar këtu është në krajinë e Dëshnicës, në Ballaban, e cila frekuentohet shumë nga të huajt dhe një mbas saj është ndërtuar edhe një bujtinë tjetër në zonën e Dëshnicës. Një perspektivë të re po hapet në zonën e Maleshovës, që është një nga zonat malore tona më të bukura, e cila ndodhet mbrapa malit të Dhëmbelit dhe ndodhet përballë krajinës Zagorisë dhe malit Çajupit. Është një nga zonat tona vërtet piktoreske, por që dhe afron mundësi shumë të mira për turizmi malor. Këto kohë që ne po flasim, aty është frekuentuar nga turistë të huaj në një bujtinë që ka qëndërtuar atje, tani duke qenë se dhe pëndërtojën shtëpi të reja të karakterit bujtin, shpeson që numri turistët e të rritet shumë. Për arsyen e vetë sepse vetë natyra dhe klima që është atje, afron një bukuri të rallë në krahasim me zonat e tjera të bashkisë Kërcyrë. Pamja është vërtet mbreslënse, ndërsa përball nesh shfaqet dërrasa e Çajupit, siç i thon vendasit. E vetme, rreth 1200 metra mbi nivelin e detit, shfaqet kisha e Shën Krisoforit, e cila është dhe treguesi që jemi pranë Malçovës. Një tabel tregon për bukuritë e shtigjet që mund të bëhen nga kjo pikë, me mushka apo më këmb. E fshehur mes malesh dhe e vendosur në një pozicion fantastik në lëndinat që gjelbërojnë, edhe pse dimri tashmë ka hyrë, shtrihet ky fshat i bukur që duket se po merr rrjet nga ndërtimi i rrugës. Shumë banorë të zonës janë kthyer e po rindërtojnë shtëpitë e të parëve. Zona e Malçovës shtrihet në të dy anët e malit të Dhëmbelit. Në faqen lindore pranë vjosës,
renditen njëri pas tjetrit fshatrat Hargov, Grabov, Brezhdan dhe pas malit janë Leskaj, Malshov, Limari dhe Kalaja. Gjithsej, 7 fshatra, ku besimi fetar është respektuar e ka pasur paqe mes banorve. Pa kilometra më tej shfaqet Limari. Se keni idenë sa bukur janë vendosur këto fshatra, të cilat shuhen për arkitekturën e veçantë. Duket sikur shtëpit janë pjesë e këtij masivi me pllaka guri të renditura si me dorë. Oborret, tokat e arat janë të rrethuara jo me garde, por me mure pllakash të gurta. Shtëpit janë të ndërtuara po me gur, por pa lidhje, pallaç apo balt. Thjesht, pllakat e vendosura me mjeshtëri nga kur punuesit e që skatërmet që i rëzon. Manat e zinjet e bardh gjenden kudo, ndërsa njerës ka fare pak. Në fakt, kjo zonë ka emigruar herët në Amerikë, sa që në vitin 1924, numëroheshin 206 fshatarë të krainës së Malshovës, antarë dhe vullnetarë të shoqërisë Vatra dhe degve të saj në Amerikë. Këta njerës të urtë e punëtorë përmenden edhe nga Fanoli, i cili ka thënë, janë këta Malshovit dhe Mbreshdanak që më kanë përkrahur vazhdimisht e tërsisht për të kryer detyrën e shenjtë ndaj kombit. Ndërkaq, pas vdekjes së Nolit në kishën autoqefale të shqiptarëve të Amerikës në vitin 1967, u vendos atë Stefan Lasko nga Malshova. Një tjetër personazh i këtij vendi është poeti e përkthyesi Sejfullah Malshova, sekretari i kabinetit të kryeministrit Fanoli. Me një biografi të shkëlqyer, mbaruar në shkollat më të mira në Itali e Bashkimin Sovjetik, ai u mbajt si pedagog në Moskë, ndërsa më pas erdhi në Shqipëri për të marrë pjesë në shtabin e ushtrisë së Lanç dhe antar i Këshillit të Përgjithshëm të Frontit. Në plenumin e Beratit, ai kritikoi formën e komunizmit që po aplikohej në Shqipëri dhe nisi të shihej me sy jo të mirë nga pushteti. Pas i kreu dhe detyrën e Ministrit të Arsimit e drejtuesin e lidhjes së shkrimtarve, në vitin 1956, përkthyesi Internacionales, Goethes dhe Nekrasovit, u degdis në Fier, ku punoi si shitës samarësh, derisa vdiq më 1971. Pikërisht në këtë shtëpi të bukur me por të arkuar e sokak, ka jetuar ai, që gjuhtari Arshi Pipa e quan babai i letërsisë komuniste në Shqipëri. Sot në këtë shtëpi jetojnë prej 62 vitesh si burre grua Çobo Grilli dhe Liria, të cilët na ftojnë të na sajdisin me Raki Mani, por koha nuk na premton. Kisha e Shënëmërisë është ndër më të bukurat në fshatin që dikur ka pasur rjet. Ndërsa në vitin 1917, aty u hap krahas shkollës fetare dhe shkolla shqipe dhe kurse qendistarie. Në vitet e komunizmit, shërbeu si depo ushqimesh, duke shkatëruar thuajse plotësisht. Fiks përballë kishës së Shënëmërisë është shtëpia e Noli Damanit, i cili nuk e ka braktisur Limarin, por ka gjetur një mënyrë për të jetuar e punuar aty. Fshati Limar është një fshat shumë i bukur dhe një fshat që ka disa karakteristika, të cilën vizitorët i pëlqejnë shumë. Dhe një nga këto karakteristika është rrugëtimi dhe natyra që parapërqejnë ata, sidomos ura e Kalas e lidh dy fshatrat, midis Kalas dhe Limarit. Është edhe guri i gjatë, që është një nga martirët e bukur shumë të vendosur në një brinjë në mjaft piktoreske, e cila jep një bukuri mjaft të rrallë, dhe vazhdojnë pastaj me rrugën për në fshatin Limar. Fshati ynë ka dhe karakteristika tjera, si që do të shikoni, është një fshat po thuaj se i shtruar me asfalt, me gur, i ndërtuar me mure karakteristike, pallaç. Si ka mundësi që gjithë kjo zonë ka mure pallaç, si që ndrojnë këto? Po kjo është dhe bukur e këti fshati, për shkak dhe të mjeshtrave të parë që kanë shfryzuar këtë bukurit që ja ka dhenë natyra këti fshati. Gurit janë të sheshtë dhe ustadarët, mjeshtrat kanë përdorë këtë gur për ndërtimin e
për ndërtimin e fshatëve e shtëpive, që i ka ndërtuar në mënyrë pa llaç, është i vetëm një fshat, pa ndonjë shtëpi që qëndron. Po, që këtu edhe quhen dhe shtëpi pa shtëpi pa themele, themi neve, sepse është i ndërtuar direkt në shkëmb. Ju keni edhe një bujqinë që prisni turistë. Po. Cilët janë ata që frekuentojnë më shumë? Çfarë kërkojnë? Kërkojnë çfarë guide? Un kam rreth 4-5 vjet që kam ndërtuar këtë shtëpi me shumë sakrifica sepse rruga ishte shumë e vështirë. Dhe turistët e parë që kanë ardhur kanë qenë nga Amerika dhe nga bile nga qytetet në shteti Oklahoma. Dhe ata u mahnitën me këtë buri të rrallë, sidomos të fshatit ton dhe të pritjes dhe mikpritjes që quhet krajina jonë. Në këtë fshat ata kanë parapëlqyer shumë ndërtimet, portat që janë karakteristike, mikpritja, ushqimi që është një karakteristikë e gatuarit, ato ushqime tradicionale. Po si ka mundësi që ju s'keni ikur edhe pse fëmijët e kanë në Tiranë? Neve na jemi të lidhë shumë me fshatin dhe kemi punuar gjatë gjithë kësaj kohë në fshat, sepse kemi parë si të ardhurat më bëhen edhe po të punosh edhe gjithë në fshat. Malçova dhe Peshtani janë pjesë e luginës së Zagurisë dhe një nga shtigjet më të bukur që përshkrohen më këmbë. Dërsa fare pran Limarit, në Kala, rreth 20 minuta ecje, gjendet ura e rrallë e Kalas, ndërtuar nga Alipash Tebelena dhe Guri i Gjatë, që sipas vendasve ka qenë një nga kultet e ilirëve. Kështu nëse do të vizitoni Malçovën, ja vlen një vizitë edhe në fshatin Kala, ku ndodhen këto dy objekte të rralla. Një tjetër gjurmë e hershme ilirike është edhe Kalaja e Leskajt, vendosur në një relief ku kontrollohet gjithnjë lugina, por studimet për të nuk janë intensive sa të dalin në përfundime të sakta. Ky vend është vërtet fantastik, ndërsa bukuritë natyrore janë si paj e kësaj toke me natyrë të ashpër, por njerëz të butë e mikpritës. Ndaj ne, ju sugjerojmë që këtë destinacion duhet ta shënoni në listën tuaj të udhëtimeve.